si e ka duar çështjen për gjykim. Universitetet publike zgjedhin drejtuesit e rinj, stafet akademike dhe studentët kanë votuar për rektorët dhe dekanët që do t'i drejtojnë në 4 vitet e ardhshme, ndryshe nga shkollat e larta në rrethe në Universitetin e Tiranës mungon të gara. Biden dhe Trump rikthehen në përballjen e dy televizive në datën 27 qershor. CNN vë rregulla dhe heq audiencën në studio duke lënë të dy kandidatët në debat pa mbështetje të drejtë për drejtë. Gjithçka është ndryshe këtë herë pasi çështje si lufta, problemet ligjore, por edhe mosha e tyre janë në fokus. Kuzhezin besojnë se një fitore mund të arrijë ndaj Spanjës që luhet ndeshja të hënë në Düsseldorf, po për këtë duhet të shfrytëzojnë çdo kundërshtim. Arber Hoxha i thotë se vetëm fitoria i çon përpara, por që të arrijnë këtë mundësi historike duhet të shfrytëzojnë të gjitha mundësitë duke bërë një ndeshje edhe më të mirë se me Kroacinë. Të shohim tani këto lajme më të zgjeruara. Vendimin më të vështirë të jetës së tij e konsideroi Ilir Meta kërkesën për divorc nga Monika Kryemadhi. Para anëtarëve të kryesisë së Partisë së Lirisë, Meta tregoi arsyet që çuan drejt divorcit, duke mohuar se lidhej me çështjen ndjenjash, por me qëndrime politike. Ky vendim ka qenë më i vështirë në jetën time, por është një ditë pasi u drejtua gjykatës së Tiranës për të zyrtarizuar divorcin me bashkëshorten e tij, Monika Kryemadhi. Ilir Meta njoftoi antarët e kryesisë së Partisë së Lirisë për problemin e tij familjar. Është i motivuar nga ndarjet papajtueshme që lidhen me kauzat e mëdha që u mbroi dhe që janë etike për Shqipërinë dhe për shqiptarët sot dhe për gjithmonë. Marrëdhëniet tona kanë pësuar një krizë të fortë që nga vendimi i saj si kryetare e LSI-s për djegjen e 19 mandateve që u morën me shumë sakrifica dhe me gjak. Në thelb të ndarjes, qëndron ajo që dikur i bashkoi, politika. Qëndrimet e vazhdueshme sistematike të saj, krejtësisht në ka të kundërt të kauzave që u mbroi dhe që krijojnë konfuzion dhe paqartësi në publikun e gjerë, duhet të merrnin fund dhe vendimi im i jep fund çdo paqartësie, dileme dhe stresi sistematik të panevojshëm. Meta mohoi që shkak për ndarjen të jetë rrethia bashkëshortore. Nuk po ndahem me një grua për një grua tjetër, por për të përmbushur kauzat që umroj dhe për të cilat kjo marrëdhënie ishte kthyer në një pengesë serioze. Një ndjes pati për tre fëmijët që ka me Monika Kryemadhin, si dhe për prindit e ti. U kërkoj shumë ndjes tre fëmijëve të mi të mrekullueshëm për shqetësimet që kanë përjetuar në mënyrë të padrejtë. U kërkoj ndjes edhe të gjithë njerëzve të afërt dhe sidomos dy prindërve të mi të mrekullueshëm, por ata më kanë edukuar me ndjenjen e detyrës dhe unë besoj në mirëkuptimin e tyre. Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi kishin 26 vite martesë dhe 3 fëmijë, 2 vajza dhe 1 djalë. Mandati i Ulta Gjatshkës shkon sërish në duart e gjykatës kushtetuese. Trupa prej 9 anëtarësh shqyrtoi padinë e deputetëve të opozitës, të cilët kundërshtojnë jo vetëm legjitimitetin e mandatit të deputetes socialiste nën argumentin se ka përfituar para publike, por edhe të vendimarrjes së kuvendit i cili me forcën e kartonit injoroi vendimin e parë të kushtetueses, duke mos ia kaluar çështjen për gjykim. Demokratët trokitën sërish në derën e gjykatës kushtetuese për të kërkuar ndërprerjen e mandatit të Olta Gjatshkës. Në duar ata nuk kishin prova të reja, por vendimin e kuvendit të datës 11 prill, ku socialistët me votat e tyre nuk pranuan të çonin pranë trupës kushtetuese, shqyrtimin e legjitimitetit të mandatit të Gjatshkës. Ky vendim për demokratët është cënimi i autoritetit të gjykatës kushtetuese, e cila që në janarin e vitit 2023 ishte shprehur një herë për këtë çështje, duke i thënë kuvendit se legjitimitetin e mandatit të deputetëve e shqyrton vetëm trupa e gjyqtarëve. Donit mbroni autoritetin e dinjitetin e gjykatës kushtetuese, ne jo ahet një dhënë mundësi për mes kërkesës që kemi parashtruar. Nuk jemi këtu për asnjë përfitim politik, sepse e thash, për 6 muaj ne futemi në fushat dhe kuvendin mbyll veprimtarinë e tij. Përfaqësuesja ligjore kuvendit kishin një argument tjetër, se deputetët janë të lirë në mënyrën se si votojnë dhe mosdërgimi i çështjes për gjykim në kushtetuese nuk përbën cënim të vendimarrjes së gjykatës. Merrni raportin
dhe më tregoni në raport arsyet. Raporti thjesht e ka thuar çështjen kuvendit për vendosur kuvendit. Dhe deputetët e kuvendit votojnë raportin, i cili s'ka arsye. Deputetët e kuvendit, pavarësisht se votojnë kuvendin, nuk janë të detyruar të kenë të njëjtën qëndrim me raportin. Pas qyrtimit kushtetues, gjykata vendosi që seanca për konkluzionet përfundimtare të bëhet të martën në 25 qershor, nga ku më pas do të ketë 30 ditë kohë për të dalë me vendim të zbardhur. Komisioni Antikorrupsion vijoi punën pa opozitën, por vetëm me antarët e mazhorancës dhe ekspertët e kuvendit. Kryetari Fatmir Xhafaj i bëri thirrje opozitës për reflektim, ndërsa vetëm me votat e socialistëve u miratuan në projekt vendimin që i bëjnë thirrje institucioneve në vend dhe organizatave ndërkombëtare që të bëjnë pjesë e këtij komisioni me ekspertët e tyre. Opozita nuk ju përgjigj pozitivisht thirrjes së parë të socialistit Fatmir Xhafaj për të marrë pjesë në mbledhjen e Komisionit Antikorrupsion. Karrigët bosh në anën e djathtë nuk e kanë penguar kryetarin që të vijojë punën e komisionit vetëm me anëtarët e mazhorancës. Përveç kishardhjes, Xhafaj mendon se demokratët e kanë detyrim të jenë pjesë e kësaj nisme socialiste, duke përdorur integrimin e Shqipërisë si argument. Kështu që duaj që kolegët nderuar të opozitës të merrnin pjesë në mbledhjet si pas detyrimit kuvendit, por dhe si një nevoj e domosdoshme, si nevoj jetike për qënë pjesë e një procesi të til reformues. Unë besoj që opozita, edhe jo vetëm opozita, por dhe shumë faktor dhe aktor të tjerë do t'jenë pjesë e këti procesi. Në një salë ku sërish munguan përfaqësuesit e huaj të selive diplomatike në Tiranë, Fatmir Xhafaj përçoi një mesazh për të gjithë skeptikët dhe qëllimin final të këtij komisioni. Edhe opozita gjithashtu, edhe aktor dhe faktor të tjerë jashtë politikës që mund të kenë pikpyetjet e tyre, do të sqarohen më mirë dhe besoj që do të kuptojnë kushtetueshmërinë, qëllimin. Socialistët ju bën thirrje për bashkëpunim të gjitha organizatave ndërkombëtare brenda dhe jashtë vendit, si dhe ftuan shqiptarët të cilët jetojnë në diasporë për të kontribuar si ekspert në fushën e mirëqeverisjes, luftës kundër korrupsionit dhe sundimit të ligjit. Ndërkohë, institucionet në vend kanë afat që deri në fund të qershorit të sjellin stafin e tyre si në nivel eksperti, gjithashtu edhe për sekretariatin teknik. Ashtu si ndodhi me reformën e drejtësi, Xhafaj kërkoi që të ketë edhe një web faqe si një mekanizëm konsultues dhe transparence për punën e komisionit. Shqetësimin e vetëm e shprehu socialisti Eduard Shalsi, i cili propozoi që ky komision të mos mbetet vetëm në kufit e klasikës, por të kapërcej edhe drejt rrjeteve sociale. Si për shembull LinkedIn-i, që ndryshe nga rrjetet e Facebook-ut apo Instagramit, ka një kontingent profesionistësh. Pavarësisht temperaturave të larta, Partia Demokratike zhvilloi protestën e 13 përpara Bashkisë së Tiranës kundër Erion Veliajt dhe premtuan vijimin edhe në javët e ardhshme. Belind Kolliçi me tona të larta kërkoi nga SPAK të veprojë me shpejtësi kundër Erion Veliajt, duke kërcënuar se nëse nuk shohin reagim, do të publikojnë dokumente përvoluese. Termometri këtë të premte arriti në 40 gradë Celsius, por Partia Demokratike dhe Alianca për mbrojtjen e teatrit nuk e ndalën protestën para Bashkisë së Tiranës. Opozitarët premtuan se kushtet e motit nuk do të jenë shkak për të ndërprerë këtë tubim, i cili ishte i 13-ti në radhë. Ne nuk do dorëzohemi. Nuk do dorëzohemi sepse e kam thënë dhe rithem, ne jemi me të drejtën, ne jemi me të vërtetën dhe nuk ka forcë që ndalon popullin i cili është i shtypur për të fituar të drejtat e tij. Të dashur miq, në këtë ditë të nxehtë, prezenca e gjithë ne këtu është treguesi më i qartë që ne nuk do dorëzohemi kurrë. Ne këtu do jemi. Erion Veliaj, këtë radhë sharra ka ngelur në gosht. Partia Demokratike nuk shitet. Sali Berisha nuk kompromentohet. Demokratët nuk dorëzohen, ne kësaj kauze do t'i shkojmë deri në fund. Teksa i bëri thirrje SPAK që të veprojë, Kolliçi pohoi se shumë shpejt do të publikojë dokumente të tjera që sipas tij faktojnë korrupsionin e Veliajt. Në javën e mbim i premtoi qytetarëve sa do të nxehtë atje temperaturat.
të nxehta dhe përvoluese do të jenë edhe dokumentat e reja. Nëse ka një tentativë të spakut, nëse ka një tentativë të spakut për të amnistuar Erjon Veliajn, pa merak se kemi dokumenta, ta mbajmë çështjen hapur sa të doni ju. Ne këtë çështje nuk e dorëzojmë. Edhe në këtë tubim nuk mungua molotovët, por për shkak të temperaturave të larta, protestuesit nuk tentuan asnjë moment për plasje me policinë. Ky tubim zgjati edhe më pak në kohë, pasi organizatorët njoftuan mbylljen më herët me premtimin se të premten e ardhshme do të mbledhen sërish. Gjykata e apelit po njihet sot me konkluzionet përfundimtare në procesin ndaj Arbër Paplekajt i akuzuar për vrasjen e Pierin Xhovanit në Elbasan. Gjykata pranoi rihapjen e pjesëshme të hetimit gjyqësor, duke u kryer dy akt ekspertime të reja. Avokati Paplekajt, Mirash Martini, tha se Paplekaj nuk ka reaguar në asnjë moment me dhunë. Sipas tij, bazuar në pamjet filmike, Paplekaj ka reaguar instinktivisht në mbrojtje të vetes dhe të personave që ndodheshin aty kur pa dy persona të armatosur. Ai shuhet nga pamje të që madje përpiqet të largohet, nuk ka asnjë person në vend ngjarje që të dëshmojë që Papleka i ka fyer dikënd. Por në momentin kur përballë tij kishte dy persona që mbanin duart në borseta krajqaf dhe kur ka parë armë në duart e tyre, ka reaguar instinktivisht në mbrojtje të vetes dhe personave që ndodheshin aty. Edhe nga pamjet filmike, edhe akt ekspertimi tregon se kur Papleka i ndodhet përballë Pierin Xhovanit, sheh dy personat të armatosur në krah të tij, sheh dhe Pavlo Duksanin që është plagosur në atë çast. Ky është edhe momenti i reagimit të tij, ka deklaruar Martini. Universitetet publike zhvillojnë zgjedhjet për drejtuesit e rinj, stafet akademike dhe studentët kanë votuar për rektorët dhe dekanët që do t'i drejtojnë në 4 vitet e ardhshme, ndryshe nga shkollat e larta në rrethe në Universitetet e Tiranës mungon të gara. 12 universitetet publike zgjedhin drejtuesit e rinj të këtyre institucioneve. 6500 pedagog dhe rreth 88000 student janë votues për rektorët, dekanët e rinj dhe organet e tjera drejtuese. Procesi ka nisur në orën 8 të mëngjesit në çdo fakultet të vendit, ndërsa mediat nuk janë lejuar në ambientet e brendshme të votimit. Si rallëer në shumë universitete, mungon të gara mes kandidatëve për rektor dhe dekan. Në 90% të shkollave të larta në kryeqytet u zhvilluan votime, por jo zgjedhje. Universitetet më të mëdha të vendit, ai i Tiranës, Politekniku, i Mjekësisë, Universiteti Bujqësor dhe i Sporteve, kanë vetëm nga një kandidat për rektor për 4 vitet e ardhshme. Për shoqërinë civile, ky proces pagar tregon mungesën e vizionit të institucioneve të arsimit të lartë në vend. Arsimi shqiptar ku ndodhet ka nevojë që të ketë zgjedhje të alternativave dhe të ideve që mund të ndryshojnë dhe transformojnë botën universitare. Unë mendoj që një nga arsyet kryesore pse të rinj largohen nga ky vend është arsimi dhe universiteti. Më indiferent në këtë proces dukeshin studentët, më shumë se sa pesha prej 10% e votës së tyre, për ta interes në këtë periudhë kam provimet dhe rezultatet e tyre. Çfarë ke ardhur sot? Për të marrë notë dhe për të dhënë një provim. E dini që ka zgjedhje sot në universitetin tuaj? Po. Kush kandidon? Realisht nuk kam informuar, kam qenë full me provime. Sot për të marrë vlerësimet e provimeve. Po për votime? Jo. Nuk do marrësh pjesë. Jo. I njëjë kandidatët? Jo, për këtë arsye nuk do marr pjesë, nuk është se kam informacion. Ndryshe nga Tirana, gara me stafeve akademike ndihet në universitetet e rrethëve, ku ka më shumë se dy kandidatura për postin e rektorit. Edhe aty ku gara mungon, kandidati vetëm në këtë proces duhet të sigurojë mbi 50% të votave për të marrë mandatin. Në të kundërt, zgjedhjet shpallen të pavlefshme. Të frymzuar nga puna në emigrim, disa banorë të Libovshës prej vitesh janë rikthyer dhe kanë investuar në kultivimin e rrushit të serave, duke mbjell mbi 35 hektarë. Por vitet e fundit të luhatjet të çmimeve që zakonisht zbresin nën kosën e kultivimit, si dhe mungesa e krahut të punës, ka bërë që fermerët të vijnë në vështirësi për mbjelljet e reja. Pas vitesh në emigrim në Italinë e Jugut, Bledari dhe disa bashkëfshatarë të tij u rikthyen në Libovsh për të punuar tokat e tyre. Kultivimin e rrushit në sera, pasi e perfeksionuan në Sicili, erdhën dhe nisën ta kultivonin në vendin e tyre. Sot mbi 35 hektarë me sera janë mbjellë me rrush.
Prodhimi është i mbarë dhe cilësor dhe shumica synon tregun e huaj rajonal dhe më gjërë edhe në Europë. Që në 2010-2011 kemi fundur aktivitetin, më kthyem nga emigrimi, jemi rreth 10 fermerë që kemi qenë do thuhet gjithë në Itali, jemi kthyer një nga një, po tani ndodhemi këtu. Mund të jenë rreth 35 hektar në zonën e Libofshës që kultivohet. Prodhimi i hershëm është për tregun e huaj, më tepër eksport. Po thuaj 90% vetëm në eksport, shumë pak vetëm në tregun e brendshëm. Por pas vitesh investimi në vendin e tyre, si e shikojnë esërinë e biznesit dhe a justifikojnë çmimet e tregut, shpenzimet dhe mundin e fermerit në Shqipëri? Si vjet, duket sikur ka ngjecë diku tregu. Po prapë, shpresojmë. Momentalisht këtu është rreth 2000 lekë, por jashtë është një shpinë 4 euro, 5 euro në tregjet e Evropës, në Itali të paktën. Mungesa e fuqisë punëtore vitet e fundit cilësohet si një problematik serioze, që ndikon drejt për së drejti jo vetëm tek shërbimet që duhet të kryen, por edhe tek përmbushja e kërkesave nga klientët. Është goxha problem për ne, ajo pjesë. Thjesht po mundohemi vetë, çfarë do bëjmë. Për shembull, nesër më vjen një porosi ku diun 5 baleta rrush, 500 arka rrush. Jam i detyruar që o të shtrëngojmë, o të shty 2, o ku diun, si do bëj. Ky është problemi. Bujësia është ndër sektorët më të pasigurt në vend, pasi luhatit e çmimeve, mungesa krahu të punës si dhe mbështetja e dobët nga shteti nuk garantojnë as fitimin dhe as kthimin e investimit. Konsiderohet si një përballje pa precedent ajo mes Biden dhe Trump në datën 27 qershor, kur për herë të parë do të debatojë një president në detyrë dhe një ish president. Teksa duket një ripërsëritje e skenarit të 4 viteve më parë, gjithçka është ndryshe këtë herë, me çështje si lufta, problemet ligjore dhe mosha e të dyve që pritet të jenë në qendër të vëmendjes. Ripërballja historike mes Joe Biden dhe Donald Trump pritet të jetë gjithçka tjetër përveç se një përsëritje. Njësër çështjesh të ndryshme dominojnë garën teksa presidenti dhe paraardhësi i tij vjen përballë njëri tjetrit në debatin e parë të tyre për zgjedhjet e 2024-s. Ti je presidenti më i keq që ka pasur ndonjëherë Amerika. Në 47 muaj kam bërë më shumë se ty në 47 vite. Duket si një tjetër jetë kur pandemia e koronavirusit pushtonte botën. Mendoj se maskat janë okay. E kam një maskë këtu që do ta vendos kur të më duhet. Ai e mbylli ekonominë e tij. Në serim pasuese të sagës Biden-Trump, një betejë krejtësisht të re po zhvillohet në fushat. Me këtë njeri do të shkojmë në luftën e tretë botërore, është presidenti më i keq. Këto zgjedhje janë mes një kriminali të dënuar dhe një presidenti që lufton për familjen tuaj. Kjo ofron një dritare të çështjeve dhe linjave të reja të sulmit në një kujtesë se sa shumë ka ndryshuar vendi dhe bota, nga kryengritja e 6 janarit dhe pasojat e tij. Tek lufta për të drejtat e abortit në gjykatën e lartë, pushtimi i Ukrainës nga Rusia, një luftë në linjën e mesme deri tek pikpyetjet mbi rolin e Amerikës në botë, dhe prap ekonomia, inflacioni dhe emigracioni janë në qendër të vëmendjes. Arritjet e Trump ishin në qendër të debatit të fundit mes tyre. Nëse ai vjen do të përjetoni një depresion ekonomik të papërjetuar më herët. Edhe pse paralajmërimet nuk u konkretizuan, arritjet e Biden janë tashmë në mikroskop, duke ndërlikuar përpjekjet e tij për ta bërë këtë një referendum ndaj Trumpit. Kandidatët më të vjetër presidencial në historinë e vendit janë tani edhe më të moshuar, Trump 78 dhe Biden 81, çka e ka kthyer aftësinë e tyre për të udhëhequr në çështje qendrore. Opinioni publik për president mund të jetë ndëshkues. Pëlqyeshmëria për Biden ka rënë me 11% që prej 2020-s, me gati 16 amerikanë që nuk e shohin pozitivisht. Perceptimi për Trump ka ndryshuar më pak, me më shumë se gjysmën që nuk e shohin në dritë të favorshme. Debatet televizive kanë qenë pjesë e rëndësishme e fushatave presidenciale, me momente historike për kandidatët, e megjithatë përballja e këtij viti është e pakrahasueshme. Presidentët e 45 dhe 46 të Shteteve të Bashkuara, që do të përpiqen të mposhtin njëri tjetrin në një duel të vjetër, por që luftohet në terren të ri. Kushezin besojnë në një fitore ndaj Spanjës që luhet të enjte në Düsseldorf,
Po për këtë duhet të shfrytëzojnë çdo kundërsulm. Arber Hoxha i thotë se vetëm fitoria i çon përpara, por që të arrijnë këtë mundësi historike duhet të shfrytëzojnë të gjitha mundësitë, duke bërë një ndeshje edhe më të mirë se ajo me Kroacinë. Besoj që ndeshën e parë nuk kemë bërë mirë sa kemë bërë ndeshën e dytë. Me Kroacinë u qasëm ndryshë ndeshje, shënuam gol, pastaj morëm dy gola, po nuk u dorëzuam, shënuam edhe gol në dytë. Tash që do të thonë kemi harruar ndeshën me Kroacinë, jemi fokusuar për ndeshën me Spanjën. Besoj që do arrim fitore. Po krejtë dim që Spanja ka një grup të jashtëzakonshëm pra, edhe po mbjen ndeshën me Qunat, ata bën një ndeshje të shkëlqyeshme edhe tash neve na mbetet me përgatit ndeshjen për këto ditë që na kanë bërë, edhe mu qasë njërën më të mirë të mundshme kur të futëm ndeshje edhe shpresojmë që të arrim një kualifikim pra. Asgjë tjetër përpos fitores na vijnë për një kualifikim tutje. Çfarë duhet bëjmë ne si Shqipëri ndaj Spanjës për të marrë një rezultat pozitiv? Po normal duhet mu qasë 100% ndeshje dhe me maksimumin, pra Spanjën e dim gjithë që është një ekip që ka qef me lujt me topin, ka qef posedim topit dhe duhet me kontë kujdeshëm që me prit me lujt me kundërsulme edhe me shfrytëzu rastet më të pakta që na dalin ndeshje. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative, ne përshëndetemi këtu për të ritakuar sërish vetëm pas pak. Dhe sekreten shpesh harrojmë faktet evidente, ndoshta nga që jemi mësuar me to apo nga që zgjedhim të mos i shohim. Të fiksuar pas të jashtëzakonshmes dhe sensacionales, harrojmë të vërtetat flagrante që janë gjithnjë aty para nesh dhe brenda nesh. Elefanti në dhomë, një program nga Ervin Qafmolla, çdo të shtunë në orën 17:30